Yes, please. Të nderuar zonja dhe zotëri, fjalën e ka presidenti i Republikës, profesor doktor Mamiton. Përshëndetje të gjithëve, zonja dhe zotëri, profesor të nderuar, është një ditë shumë e veçantë për mua, për institucionin, që në këtë ceremoni të nderoj disa nga figurat më të shquara, i kam dhënë emër njëjtësisë shqiptare, por në të njëjtën kohë të them që ceremonitë e kësaj natyre edhe për mjekët, për profesorët e njëjtësisë shqiptare, sigurisht nuk përfundojnë. Ne kemi pasur rastin, kohën pas kohe, të vlerësojmë në mënyrë shumë bujare, do të thoj, edhe në bazë të propozimeve që kanë ardhur nga rrethet e qarqit akademik të nga dikasterët, por jo në pak raste, edhe me iniciativën time personale, duke shfrytzuar një atribut kushtetues për të nderuar ato figura të cilat jashtë domundjes së medjes, sepse tim ka qenë dhe koha, por ndoshta ajo me të mëndë sot, në të mënyrë, i përshkak për profesionet, shumë gjëra, i të nëpëjnë me profesionet e natyrës humane, praktike, profesionet që kërkojnë shumë mund, shumë impenjim, kërkojnë shumë përgatitje, të konsumohen, ndoshta dhe jashtë dhe mëndjes së me. Por edhe për njerëz të tjerë, sepse sot më shumë se kur vëmendja përqendrohet ndoshta në mënyrë të pamerituar tek konsumet e skupeve mediatike, politike, ajo që pa ngush më shumë jetën tonë, duke lënë shpesherë pa vlerësuar, ai që është kontributi konkret në profesionet praktike, qoftë në fushën e mjekësisë, në fushën e ekonomisë, në fushat e inxhinierisë, por edhe në fushat të tjera, pa i përmendur të tjera. Kështu që sot, unë kam një kënaqësi të veçantë që në këtë mjedis, për shohë në një shikim të parë, jo vetëm ato figure që ndërrohen, por edhe mjaft kolegë të huaj, të cilët vinë të vlerësojnë kontributin tuaj, duke ditur faleminderit që kontributi edhe në fushën e mjekësisë, në fushën e shkencave mjekësore, vërtet ka impenjime personale, individuale, por nuk janë impenjime dhe arritje të izoluara. Janë vetëm në bashkëveprim me kolegët, me miqtë, me të afërmit, sepse shpeshherë impenjime kaq madhore në fushat e shkencës bëjnë që të lejnë ca gjëra, të lejnë ca gjëra më thonë. Ju keni pasur mbështetjen e familjeve tuaj, ju kanë dhënë kurajë, ju kanë kuptuar në profesionet tuaja, dhe në gjitha do vlerësoj ajo thjesht karrierën personale të individëve, por do thoja vëmendje në funksion të strategjive të rëndësishme të shëndetësimit të mjaftueshme dhe i ka qenë problem në dekadat e kaluara. Kështu që fjalët do të ishin të tepërta në këtë lloj vlerësimi, sepse është së pari
vlerësim që juve i keni bërë vetë profesion, duke zbatuar jo vetëm në rregullat apo ligjet e Hipokratit, por mbi të gjitha duke i qëndruar me shumë respekt misionin që ka mjekësia, pa llogaritë rreziqet që vijnë edhe nga profesioni, por duke i qëndruar njerëz të shumë afër, duke zhvilluar dijet tuaja, duke rritur cualitetin e diagnozave dhe duke përfaqësuar absolutisht një elitë të denjë të mjekësisë bashkëkohore. Unë edhe njëherë ju falenderoj për kontributin tuaj, ju siguroj juve dhe kolegët tuaj që edhe në vazhdim, pavarësisht nëse jam këtu apo diku tjetër, do të jenë vlerësues për gjithçka që keni bërë dhe shoqëria gjithashtu do të jetë shumë falënderuese për atë që ju keni bërë, vazhdoni të bëni dhe do të bëni më tepër. Edhe një herë urime të mira, suksese të mëtejshme juve, kolegëve tuaj dhe paçi, një mjekësi që të qëndrojë gjithnjë më afër vlerave të shkencës mjekësore bashkëkohore, por edhe në funksion të vazhdueshëm të problemeve dhe halleve të njerëzve. Edhe një urim. Zonja dhe zotri, fillojmë ceremoninë e dëbërimit. Ju ftoj të nderojmë himnin kombëtar. Personalitetit të shquar të mjekësisë shqiptare, njeriu human, mjeku të nderuar të popullit, shkenstari dhe pedagog, që me veprimtarinë e tij të gjerë e të shumashme, u bë një ndër themelusit dhe organizator të mjekësisë moderne shqiptare, veçanërisht të asaj për kurimin e smundjeve të mushkërive. Presidenti Amir Toto. Faktë që nërështë për shëndetën e popullës. Në tjetë e të popullës.
Presidenti Republikës një janë po theodosin pas vdekjes urdrin mjeshtri mas për kontribut të shkjuar në mjekësin shqiptarë si nga të meluqësit e shqiptimit shqiptarë e ka... Gjesmarës aktiv e drejtuës të duqës të del koka të del koka të rrava si dhe për përpindarim e ti humane e shëshërore Presidenti më mjetohë Presidenti Republikës një Dimitër Vavakos pas vdekjes urdhrin mjeshtri i madh për kontribut të çmuar si nga themelusit e shërbimit epidemiologjik në fushën e shëndetit publik e veterinar dhe në përgatitjen e shumë brezave të studentëve dhe specialistëve të rinj të fushë. Presidenti më mirëton. Presidenti Republikës, i jepë Jolanda Koçit Osmandiu, pas vdekjes urdhrin mjeshtri i madh, për kontribut të rëndësishëm në mjekësin shqiptarë, veçanërisht në sektorin e higjienë epidemiologjisë dhe profilaksisë, si dhe për veprimtarinë e çmuar shumë vjeçare shkencore në fushën e prodhimit të vaksinave. Presidenti më mirëton. Zotë President, në emër edhe të familje time, unë i përndërëve pa masë për organizimin e kësaj ceremonie dhe për tekorimin e nënëstime. Ju është një gjestim për gjithë familje, pasi ne kemi mungur një vjetë të nëzëm të ashtë, një moshë relativisht të re, kur mund tjetë endë si për familje në shtuve për shëgërim. Ju e kemi një orbet, ka qenë një pikë referimi për në një njësaj për përgushtimin dhe punën për dëshmërinë për njëtë. Unë ju përëndërojë dhe njëherë, përëndërojë me Institutin i Gjenës dhe Epidemiologjisë dhe kjo mendani është një mirënjohje dhe për kolegët të i kanë përshkete dhe ndihmuar një gjithë për përëndërisë staj, është mirënjohje edhe për babaj në dini cilit jatik të jetës dhe kanë ndihmuar në të profesion të zhyre. Mi përëndërojë dhe njëherë. Presidenti i Republikës i jepë Kelly Naraci pas vdekjes urdhrin mjeshtri i madh për kontribut të shkjuar në zhvillimin e mjekësisë shqiptare, veçanërisht në mbrojtje të shëndetit nënës e fëmijës, si dhe për përfitimin e tij në shërbimin sanitar epidemiologjik. Presidenti më mirëton. Presidenti Republikës i jepë sotit Anesti Kondili urdhrin mjeshtri i madh për kontribut të rëndësishëm në mjekësin shqiptarë,
cili nga themeluesit dhe drejtues e shërbimit të reanimacionit kardiologjisë dhe për veprimtarit të çmuar si pedagog e autor i njësë tekstesh dhe botimesh në të fushë. Presidenti më mirëtoft. Është emocionuese të jesh një ceremoni të tillë me shokë të mirë, me njerëz të nderuar, me figura të shtuara që i kam njohur në afër të nderuar pak më përpara. Dhe unë falenderoj shumë Presidentin e Republikës për këtë nder që më bën, duke vlerësuar atë si një nder që më don populli, të cilin ai përfaqëson. Dhe të cilët i kam shërbyer mbi katër dekada me shumë dashuri, pasion edhe ndeshmëri. Ju faleminderit. Presidenti i Republikës njëp Zotin Agron Berishova urdhrin Meshtri i Madh për kontribut të rëndësishëm në mjekësi shqiptare, veçanisht të krijimit dhe zhvillimit e sistemit të sigurimeve shëndetësore në vend. Presidenti, më mirëton. Ju faleminderit, zotë presidenti. Ndjehemi të nderuar, presidenti i nderuar. Ju faleminderit të gjithë kolegëve, të cilët i ndjekën besnik. Misionet e tyre të shëmë, unë janë në dëshmitari i fortunave në të cilët unë dohë në ponë e kaluar tashmë të kapërzyra. Falenderit të gjithë bashkëpunëtorëve, me njohë edhe falenderim të gjithë punojësve të institutit të shëmimit të kujdesit që në zonë. Falenderit. Presidenti Republikës i jep Zotit Flamur Tartari urdhrin Meshtri i Madh për kontribut të rëndësishëm në mjekësinë shqiptare, veçanisht në shërbimin e urologjisë, duke aplikuar arritjet bashkëkohore në këtë fushë për veprimtari të çmuar në punën shkencore si në përgatitjen e studentëve e të mjekëve specialistë. Presidenti, më mirëton. Presidenti Republikës i jep Zotit Petrik Lyku urdhrin Meshtri i Madh për kontribut të shjuar shumë vjeçar në diagnostikimin dhe kurimin e sëmundjes tuberkulozës në vendin tonë, si dhe në përgatitjen e studentëve dhe mjekëve të specializuar. Presidenti, më mirëton. Shumë e vështirë të përshëndesësh në një rast të tillë. Mendoj se kontributi që të mi dha neve në kujton vendin tonë kur kemi fillu punën në dekshin të vështirë të kur se pacient tuberkulozi invalidizuar i Kosovës. Edhe sot kur kemi arrit një mrekulli që të barazohemi edhe me vendet më zhvilluara, në jetë knaqësi, si për ato që kanë luftu për para nesh, për ato që vazhdojnë punën edhe pas nesh. Falenderoj shumë Presidentin e Republikës për një ceremoni kaq madhështore edhe kaq të vlerë. Për
Presidenti Republikës Lirë, Zotit Suleiman Zhuki, urdi mjeshtë i madhë, për kontribut të rëndësishëm në shërbimin e komunistikës të dhëmin tonë, si nga themelusit e saj dhe një sëmëtar i mikrokirurgisë së syrit, duke futur përdorim e aparaturës e examinuse dhe intervenuse në këtë shërbim, për aktivitetin e gjatë shkencor dhe pedagogik në përgatitjen e specialistëve të ri. Presidenti, dhëmin tonë. Si para asit dhe përmullë shumë e pështira të shpërën kënajsi në eksaj dite. Dekorimi nuk është jeshtë pasëllat, për është dekorimi me i bashkëpunëpare të vitë dhe të vetërinë. Dua të falenderojmë dhe qënti profesor Kristo Kristiri dhe docent Andrea Aronin, si të profesor të mirë në të shkërë. Dekorimi i imi sotë është dekorimi i gjithë stafit e të cilin ka përmuar dhe bashkëpunuar për 25 në rafë. Falenderoj bashkëpunëtor të mimë të bush, profesor Kryzë Shtërën dhe profesor Gjegjit Sekën, një klasisht dhe të gjithë për një punojësit të cilin akoma vazhdojmë të jashtë të kontributin të modeste. Ju falenderoj, Zoti President, dhe ju uroj shëndet. Presidenti i Republikës njëpë Zotë Hysen Heta urdhën mjeshtë i matë për kontribut të shkjuar në themelimin e klinikës e partë kirurgisë pediatrike në vëndin tonë dhe në edukimin universitarë dhe pas universitar të brezeve të ri në kusht e miksis. Presidenti, dëmë të kohë. Përëndisi që i kundit dhe në vitën dhe kumë të programinë të të nëve, për nëve i presidente të dhe gjithë ku jetë të cilët në kanë të dhe qështë njëtë, qështë dhe kofësia qitarë të cilën adesojnë dhe jetën e njëve, jetën e njëve, Të nderuar zonë dhe zotëri, e deklaroj të mbyllur të ceremoninë e banimit. D'accord, è un champion, champion. Si fa svitto di tutti i d'accordo. Tartari, Tartari, sei presidente. Per i fotografi, per i fotografi. Dili nga krau tjetër, dili nga... Dili nga...
Fammi la pietra. Leka janë shumë të. Faleminderit.